Gjykata e shkallës parë në Shkodër ka dënuar me 22 vite burg shtetasin Lek Vuksani, autori vrasjes së Petrit Vuksani, ngjarje ndodhur më 2 maj të vitit 2023. Para togave të zeza, prokuroria paraqiti prova që implikojnë 35 vjeçarin në krimin e ndodhur në rrugën Tom Kola në Shkodër. Gjatë një hetimi afro një vjeçar, prokuroria thotë se Petrit Vuksani, 52 vjeç, i cili ishte emigrant në Angli, ja ka lënë banesën e tij autorit kundrejt një pagese mujore. Viktima përpara se të ndodhte vrasja kishte rreth një muaj që ishte kthyer nga Anglia. Shkaku i kësaj ngjarje të rëndë u bë pikërisht fakti se viktima i kërkoi 35 vjeçarit Lek Vuksani që të liront shtëpinë që i kishte lënë me qira gjatë kohës që nuk ndodhej në shtëpi. Autori i krimit nuk ka rënë dakord dhe mendohet se situata ka agravuar deri në vrasjen e 52 vjeçarit Petrit Vuksani. Ngjarja duket të ketë qenë e paramenduar pasi Lek Vuksani në momentin kur ka shkuar në banesë ka qenë i armatosur dhe ka hapur zjarr ndaj viktimës. Muajt e fundit përpara ngjarjes, viktima dhe autori janë konfliktuar disa herë për qiran, pagesat e ujit dhe të energjisë elektrike, të cilat pronari Petrit Vuksani, që mbeti i vrar, ka pretenduar se nuk janë paguar nga qiramarrësi Lek Vuksani. Me Petritin jemi njohur sepse edhe ai është nga Dukagjini, i ka marrë shtëpinë me qira duke qenë se ndodhej në Angli. Muajt e fundit kemi patur disa debate për qiranë e shtëpisë, por edhe për pagesat e ujit dhe të energjisë elektrike. Atë ditë kur ndodhi vrasja, Petriti erdhi dhe më nxori nga shtëpia. Unë u ktheva dhe e gjeta vetëm. Aty kemi debatuar dhe në debat të sipër gjeta një automatik që nuk është i imi, por i Petritit. Në debat të sipër ka marrë armën dhe e kam qelluar. Mësohet të këtë thënë autori i vrasjes. Pavarësisht pretendimit se arma e krimit është e viktimës, policia dhe prokuroria kanë prova se armën e solli autori me vete dhe se ishte e tij. Një dëshmi ka dhënë edhe gruaja në të cilën shkoi pas vrasjes shtetasi Lek Vuksani për t'u fshehur. Autori i vrasjes e njit atë zonë sepse më përpara në një shtëpi përballë kishte qëndruar me qira vëllai i tij. 35 vjeçari sipas dëshmisë së gruas, pasi është futur në banesë me armë në dorë, i ka thënë se nuk do t'i bëj asgjë. Autori arrestua në këtë banesë pas 21 orësh kërkime intensive, ndërsa aty u gjet edhe arma e krimit. Pavarësisht se avokati i mbrojtës i autorit në seancën për masën e sigurisë ka kërkuar vlerësim psikologjik, një gjë e tillë është refuzuar nga gjykata, duke cilësuar autorin si person pa probleme të shëndetit mendor dhe duke dënuar me 22 vite burg.